Në gjithë jetën time artistike, unë e jam marrë me gjini femnore. Si ma statistikave që më ka dalë në librin tim që të ta botoj, filloj me femrat. Femra në moshën 14 dhe 16 vjeç, hilet e për dridhët e bjen ku një lidhët. Na mosha 16 dhe 18 rrinë të i qesh. Qesh, po s'dim se qesh, nuk e di se një që ka me gjithë. Na mosha 18 dhe 20 dashuron. Edhe pse gabon, nuk frenon, i duke drejtë se është në avion. Nga mosha 20 deri në 30, lexon libra dashurisë, se nuk fillon mas me dhimo për dashurinë. Nga mosha 30 deri në 40, i lutet Zotit, i shola s'po më donë burri. Nga mosha 40 deri në 50, i thët nuseve, duhet një burrin, se burri ashtë qadra grus. Nga mosha 50 deri në 60, ka qef me bashkë kusina. Mere bini filoni se është dirë zamonit, e vajsë, kanë thonë për hurës që fi onën e vajsë nonën. Nga mosha 16 dhe 17, i thët një pa me mesave, më zboni shërë se pa vjenë momi në rratë të dyve. Ka ishte për gjinin femnore, po edhe maskullore në bejgjuj pak. Kur kryoj zoti njerëzimin, tha, mirë ju tha tjetojnë 14 vjeqë, gomari 14 vjeç edhe qeni 14. I tha njeri u Zotit, pse më i sa gomari edhe qeni na? Atëherë Zotit ja hoqi 10 vjet gomari, do 10 qenit, i tha 60 vjet ke ball me jetu. A, dakord. Mosha ma bukur për gjirin ma shkullore është 20 vjeç. Po 20 vjeç është kakareq, i pa pjekun. Nuk ka nërsy, për i fjallë dhe me qky. Më një mim, që një shkrim, 20 dheri në 14 është jeta ma bukur për gjirin ma shkullore. Italiani dhe të 14 vjeç komincia la vita, fillon jeta. Kurse turku dhe të 14 vjeç ka këtërkt, fillon me diluri u vidat. Në mosha 14 dhe në 50, moshku dhe marakli me bojt, se ka 10 vjet të gumorit. Në mosha 50 dhe në 60, i dhe të djali, ku që i kush ka në qabën të ham, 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 se ka 10 vjet të qenit. Kurse nga mosha 60 deri 70, thët, o, zotë i vërtet, më shto dhe këtë vjetë. Për knasi, poftoj partnerin ti me dërnë qajnë që ka vite që losë me te, ti ka zëjmë gjy gjanat vogla të randhe. Fili? He, ma i qëko? Ma i rumë. Se ma i? Qysh se jam feju me ty, sa në Shkodra, ma kohë lakmi, që farë fatin kam pa. Ja, sësë, ma. Me gja, vash, krytan, ka që përdu, sa i natë, mas me ardhme më taku, sa në natën me krynë dritare më ti. E, po ka që me jam i gjonu, ka herë dhe mësme. Ka që përdu më danë kësa, të shi vjetë për jesë, asë më ti e prejkë me dorë, se dhime. Pa që du me të konsumu, ma i dhe, që me të lujtë. Fili, a vë matu i drejtë. Me gjithë qifë. Krytë të në drejtë, të shvirtit, e? Nuk rajon me i malet, he? Jena bashkë me disë liqeni. Qena ti i bo? O, tu la, mo! O, kujtua? Kujtua se ha ha ha, ma i? Jehe, kina hypë në lume. Ba? Onë se di notin tjeri. E di, e di. Po pritë fru njere forë. Ba? Për mëset lumëra. E ti? Që kështë e vati, Fili, për dashurim t'i. Bo me kënë t'u mëndë t'i nga zvërëpë, se s'mund qëfë t'u mëndë. A, më falë një minutë, që le dzoni t'u? Mare. Që dhe me thonë mare? Mare dhe me thonë detë. Italisht, e? Për që kështë e mula një atë. Ja, ja, qëko, se mytesh. Ja, se kapën për rojqa. Si pruja. Dame gjallë.